Bonjour à tous, comment ça va? Aujourd'hui, le 4 mai 2020, en langue française, nous parlons de thème des choses courantes et des personnages célèbres. Et le deuxième thème fait le point 5. Objectif de la séance, c'est lire correctement le texte, identifier le personnage du texte, répondre aux questions sur le texte et faire le résumé du texte. Le texte est à la page 68. Pratique sur une pagine THWTT des choses courantes et des personnages célèbres. Bra. Tog in dessa minitexter vagla, lidet basta figuave masit under tak lexuar në frëngjisht, ju do ta lidhni me figurat që janë aty. Pra flet për këto shpike dhe për këto flet në përgjithësi për figurat që janë vendosur aty. E para, la je suis un stylo habile, très utilisé. Ma marque, fondée par le baron Blick, est connue dans le monde entier depuis 1953. Le B. Je suis un fruit inventé en 1902 par un moyen et le père Clément. Il m'a créé un croissant, un mandarine et un orange aimé. Le C. Je suis un signe typographique, collègue du point, de la virgule, de la parenthèse. Et j'ai été inventé par un imprimeur appelé Guillaume en 1677. Le C. Le D. Je suis un instrument de supplice utilisé dès 1700 en 1742 pour couper la tête. C'est le docteur Joseph Guillotti qui a conseillé de l'utiliser pour écourter les souffrances des condamnés à mort lors de la Révolution française. Le E. Je sers à jeter les déchets et mon usage a été imposé en 1884 par le préfet de la Seine, Eugène René Poubelle. Le F. Je suis un système d'écriture mis au point en 1828 par un professeur Louis Braille qui est devenu aveugle à l'âge de 3 ans. Il m'a inventé pour permettre à ses élèves aveugles de lire avec leurs mains. De la H, de Haya, je suis une salse très employée en cuisine et commune dans le monde entier. Mon inventeur, Louise de Béchamel, qui a vécu de 1730 à 1703 et était maître d'hôtel de Louis XIV. Ça, que je le zi në frëngjisht, juve do t'i përktheni dhe do të lidhni me figura që janë këtu. La, për shembull, që unë thash është një stilo, është një stil laps dhe është shumë i përdorur. Kjo marka është e fonduar, pra është e bërë nga një baron Blick dhe është e njohur në gjithë botën që nga viti 1953, pra është le stilo, janë këto lapset tonë. E dyta për shembull është je suis un fruit, unë jam një frut i shpikur në vitin 1902, pra par një moyen le père Clément, nga babai Clément. Il m'a créé un croissant, ai më ka krijuar
vend me croissant me mandarina dhe me portokalla. Pra, si quhet është kjo figura 3 mandarin. Më pas keni thënë je suis un signe, une topographie collège. Për shembull kemi këtu thënë je suis un système d'écriture, pra unë jam një sistem i shkrimit. Në vitin 1820 nga një profesor Louis Braille, që devenu që ishte verbuar që nga mosha 3 vjeç. Ai ka shpikur këtë për fëmijët të verbër që të lexoshin me duar. Pra, ky ka shpikur një sistem shkrimi për fëmijët të verbuar, për njerëzit të verbuar që të arrin të lexojnë, ka i bie lë foto 8, pra foto numër 8. Mbasi do t'i përfeni këto dhe do t'i lidhim me tekstin, keni këtu fjalët e reja, courant, të zakonshme, verge, verber, couteau, thik, un instrument de public, instrument torturash. Instrument tortura është numri 1, si personi dhe kjo këtu pra ishte një instrument torturash që ato që ishin të dënuar deri në vdekje i prinin kokat. Sufrazh, vruajtje, deshe, beturina, un pubel, një kosh dhe un opinel është një mendim. Më pas kemi temën e dytë, faire le point 5 à la page 70 në faqen 70 dhe kemi këtë mini tekstin këtu l'avenir du fauteuil roulant. Unë të lexoj. Dans quelques années, ces robots à pattes conçus par Toyota sera pour être une alternative au fauteuil roulant. Haut de 2,4 mètres, le hip-foot pied le génose pour embarquer son passage. Une fois celui installé confortablement dans une sorte de cabine de pilotage en forme d'œuf, il est très facile pour lui de diriger l'engine à l'aide d'une joystick sur une console de jeu. Évidemment, le robot n'est pas très vite, 14,35 km/h maximum, mais il est capable de monter ou de descendre les escaliers et les trottoirs. Un emploi incroyable, un fauteuil roulant. Pra, ky tekst flet për një shpikje në të ardhmen që nuk është shumë e shpejtë, është thjesht 14,35 km/h maksimumi. Pra dhe është dhe mund të jetë e possibël, pra mund të bëjë që të hypin për shkallë dhe mund të trotuare. Mbasi të keni lexuar tekstin, do i përgjigjeni pyetjeve që unë i kam dhënë në fund. À ton avis, qu'est-ce qu'un éponyme? Qu'est-ce qu'un éponyme? Një nga këto 3 pika. Un mot qui est équivalent d'un autre mot, un mot propre qui est devenu un mot connu, un mot qui se prononce comme un autre mot, mais qui s'écrit de manière différente. Connais-tu des personnes qui ont donné leur nom à des mots usuels? Pra këto pyetje lidhen me tekstin e parë që ishte këtu. Më pas keni detyrat e shtëpisë, lis le document, page 60, pra për dokumentin këtu, për një shpikje re për më të ardhmen, dhe repli le page signature
Pra do të bëni ushtrimin 3, bie li lëvras me sinjatur. Pra kush e ka bërë, emër, fabrika, kush e do e fabrikoj, forma, çfarë forme do marr ka, tal, gjatësia, vitesë, shpejtësia, part dhe karakteristikat e tjera që jep ajo. Dhe tjetra, ushtrimin 3 ju do ta bëni tek libri. Më pas keni si të parë cynil desert. Nëse ti do të nisë një ishull të shkret. Kes këtu për të rave këtu çfarë ti do të marrësh me vete dhe pourquoi. Pra i bie ushtrimi 2B. C'est ça pour aujourd'hui. Pra ky ishte mësimi për sot. Nëse keni ndonjë gjë të paqartë, më thoni. Au revoir à tous.